hapis kaltër! Forcat e shtetit po e kryejnë obligimin e tyre derisa ceremonia nuk është e zakonshme. Tbilisi i Gjeorgjiste e të numarshua nga ushtarët pasi ky shtet po shënon 104 vjetorin e themelimit të Republikës së Parë Demokratike. Derisa është e para e shtetit ajo e cila e shfrytëzoi këtë ditë për të solidarizuar me Ukrainën, pasi të dyja vendet kishin pak a shumë një histori të ngjashme. Lufta e Ukrainës na kujton luftrat dhe tragjeditë e kaluara të Gjeorgjisë, të cilat ishin të shumta gjatë këtij shekulli. Ne e dimë se cili është çmimi që vendi po paguan dhe për këtë arsye ne jemi të detyruar jo vetëm të ndajmë dhimbjen e popullit ukrainas, por për të treguar solidaritet total. Derisa për herë të parë më 26 maj të vitit 1918, Gjeorgjia miratoi aktin e pavarësisë që themeloi Republikën e Parë Demokratike të Gjeorgjisë. Pavarësi kjo që zgjati vetëm 3 vjet, pasi që në vitin 1921 ajo u pushtua nga ushtria ruse. Ky vend përfundimisht rifitoi pavarësi në vitin 1991 pas rënjes së Bashkimit Sovjetik.